Safir ju rojnë qithë dhe mirë se ardhje. Një përshëndetje për shpinë smolë dhe megi botë, i cili është një koqirë e ka do zemë në kurë e nga ka thirë sot e këtu. Një përshëndetje qithë dhe ju rojnë tonë me bitëre. Ajde Bahri, ajde! Edhe kur shoqëruar, ne do të më duhet. E po shkon me ki hajde, o të duhet.